Përshëndetje, mirë se vini në edicionin informativ të mesditës në radio televizionin Ora. Sot, gjykata e posaçme apeli do t'jap vendimin mbi ish-ministrin e Brendshëm Saimir Tahiri. Prokuroria kërkon ndëshkimin e tij me 12 vite burg, ndërsa Tahiri pa fajsi. Për këtë çështje kam në lidhje gazetaren Keti Banushi. Keti, të përshëndes. Si do të procedohet në seancën e sotme? Atyre nga seanca e mëparshme, sot është caktuar data e vendimit, pasi 2 ditë më parë, trupi gjykues, pasi autorohesh në dhomë këshillimi, vendosi që ta shpall vendimin pikërisht në datën 26 pra sot, në orën 13. Është një treshe gjykuese e përbërë nga 3 gjyqtar, Dimitër Lara, Albana Boksi dhe Nertina Kosova. Duhet të theksuar se Dimitër Lara ka ardhur në këtë trup gjykues në momenti ku ishte mbyllur shqyrtimi gjyqësor dhe ati i duhej kohë për të njohur me dosje, megjithësa i deklaroi në seancë që ishte njohur me të gjithë fashikujt e gjykimit. Gjyqi për ish-ministrin e Brendshëm Saimir Tahiri dhe ish-drejtorin e policisë së Vlorës u procedua me gjykim të shkurtuar. Në gjykatë, nëse kemi mbahet mend nga pamjet që kemi transmetuar, ka pasur shumë fashikuj dosjesh dhe gjyqtarëve u është lënë koha e mjaftueshme për të njohur me dosjet, pasi nuk ka patur një hetim gjyqësor pra me dëshmitar. Gjithsesi, gjyqtari i çështjes, gjyqtari i tretë ka deklaruar në seancë që ai është njohur me fashikujt e gjykimit. Tashmë pritet që pas kërkesës së prokurisë, e cila nuk është tërhequr jo vetëm nga dënimi me 12 vite burg për të dy të pandehurit, pra ish-ministrin e Brendshëm Saimir Tahiri dhe ish-drejtorin e policisë së Vlorës nuk është tërhequr dhe nga dënimi i tij për akuzën e trafikut të lëndëve narkotike. Trafikimit të lëndëve narkotike, një akuzë tepër e rëndë, pasi duhet tekstuar që në gjykatën e shkallës parë kjo akuzë ka rënë për të dy, pra janë dënuar të dy për shpërdorim detyre. Atëherë ka qenë një ankimim që është bërë si nga prokuroria dhe ashtu dhe nga të pandehurit, pra avokatët e të pandehurit dhe të pandehurit e tjerë, të cilët kanë pretenduar për pafajësi, ndërkohë që prokuroria pretendon që të dy janë fajtor për akuzën e trafikut të lëndëve narkotike. Në këtë pikë kanë qenë edhe në seancën që është zhvilluar në gjykatën e apelit, tashmë pritet vendimi. Pra kemi 3 opsione, nëse do të pranohet kërkesa e prokurorisë, të dy do dënohen. Doja të të pyesja nëse parashikohet konvertim dënimi, pra si llogariten vitet e dënimit. Atëherë, nëse do të pranohet kërkesa e prokurorisë, atëherë të dy të pandehurit do të dënohen për akuzën e trafikut dhe do të automatikisht i ulet 1/3 e dënimit, pasi është proceduar me gjykim të shkurtuar. Por nëse do të pranohet kërkesa e të pandehurve, atëherë kemi një pafajësi. Gjithsesi është një vendim interesant, i cili do të përcaktoj dhe fatin e zotit Tahiri. Faleminderit Keti Banushi, sigurisht do ta ndjekim dhe do të përcjellim drejt për drejt edhe në vijim momentin e vendimit, nëse do të jetë publik, besoj, për kamerat, por sigurisht edhe nëpërmjet informacioneve që do të marrim në minutat në vijim. Faleminderit gazetarës tonë Keti Banushi për gjitha detajet lidhur me çështjen Tahiri. Do të flasim për përdisimin e situatës COVID-19, 77 infektuar të rinj, 2 viktima brenda 24 orëve. Është ky bilanci Ministrisë së Shëndetësisë për situatën e pandemisë në vend. Sipas ekspertëve, shqetësim nuk mbeten vetëm rastet e reja, por edhe fakti që janë shtuar pacientët në terapi intensive. Mjekët tek infektivi vjojnë luftën me virusin dhe në 24 orë janë shëruar 48 pacientë. Në deklaratën e radhës të situatës së COVID-19, përfaqësuesja e Task Force-s Eugena Tomini është shfaqur e alarmuar për rritjen e shifrave. Në 3 javë të fundit kemi një intensitet të lartë të rasteve të konfirmuara COVID-19. Gjithashtu kemi një numër të lartë të rasteve të hospitalizuara dhe që kërkojnë terapi intensive. Për fat të keq, në 24 orët e fundit, 2 persona kanë humbur jetën. Në qënë të papritura, një 76 vjeçar nga Tirana me disa sëmundje bashkëshoqëruese, pas ishte përmirësuar pas 15 ditëve të trajtimit, ka psuar tromboemboli pulmonare. Dhe një 54 vjeçar në gjendje të rëndë me insuficiencë renale ka ndëruar jetë në urgjencën e spitalit infektiv. Shqetësuese është edhe situata në spitalin infektiv, ku ka raste të shtuara të shtruarve, por edhe të sëmurve në gjendje të rëndë. Aktualisht kemi 87 të shtruar, 15 janë në terapi intensive dhe 2 raste janë të intubuar. Rritje e ndjeshme është konstatuar edhe për të prekurit në ditën e fundit.
dhe gjatë 24 orëve të fundit janë kryer 402 testime për raste të dyshuar COVID-19 dhe prej cilëve kanë rezultuar pozitiv 77 raste. Prej javësh, Ministria e Shëndetësisë ka kërkuar zbatimin e protokolleve anti-Covid, si dhe marrjen e masave parandaluese jo vetëm për qytetarët, por edhe për institucionet shtetërore. Ndërkaq në politik, duket se palët po shkojnë drejt një kompromisi tashmë është gati. Kodi i ri zgjedhori arritur në diskutimet e Këshillit Politik. Të gjitha këto diskutime i ka ndjekur gazetarja jon Fiorella Beleshi, cilën e kemi në lidhje të drejt për drejt. Fiorel, të përshëndes. Fakt është mësuar se KQZ-ja e re do të ketë edhe të drejtën e refuzimit të listave të kandidatëve. Në cilat raste? Përshëndetje Besmira, pas 6 muaj marrëveshje mes Partisë Socialiste dhe Partisë Demokratike jashtë parlamentit, tashmë drafti i ri zgjedhor i shkruar nga ekspertët do të shkojë në kuvend në Komisionin e Reformës Zgjedhore, por vetëm për të notorizuar, pasi sipas marrëveshjes nuk do të ketë asnjë ndryshime, madje asnjë presje sipas Partisë Demokratike nuk mund të ndryshojë. KQZ-ja do të mund të refuzojë listat nëse nuk do të ketë 1 në 3 gra në listat e kandidatëve, nëse nuk do të jetë grua 1 në 3 nga kandidatat, atëherë KQZ-ja ka të drejtë ta refuzojë. Ndërkohë KQZ-ja e re pas miratimit të kodit aktual do të ndryshojë, pasi do të jetë në 3 nivele: kryekomisioneri, komisioni ankimues dhe komisioni rregullator, të cilët do të zgjidhen me anë të një komisioni të posaçëm parlamentar, ku Partia Demokratike do të ketë dhe një të deleguar të posaçëm, të cili mund të përjashtojë dhe të miratojë dhe emrat e si të antarëve të komisionit, gjithashtu dhe për komisionerin dhe nën komisionerin që do jetë një emër i Partisë Demokratike. Ndërkohë lista e komisionit ankimues dhe komisionit rregullator do votohen në parlament në blok dhe jo në emra të përveçëm, ndërkohë komisioneri dhe nën komisioneri do miratohen në parlament me emra të përveçëm, që duhen 84 vota për të 12 antarë të rinj të KQZ-s. Ndërkohë presidenti Meta do të ketë të drejtë të zgjedhë një nga të diellat nga data 15 prill dhe në 15 maj për të shpallur zgjedhjet e reja parlamentare të vitit të ardhshëm. Gjithashtu ka dhe ndryshime të tjera të cilat në kodin aktual, por pritet të ketë ndryshime si në ligjin e policisë, në kodin e procedurës penale, në kodin penal dhe në për statusin gjyqtarëve dhe prokurorëve. Në qartë, sigurisht që një nga problematikat kryesore të zgjedhjeve në Shqipëri edhe nga raporti OSB Odirit është evidentuar shitblerja e votave. A ka parashikime në kodin e ri sa i përket këtij fenomeni? Do të jetë SPAK, të cila do të jetojë krime të zgjedhore sipas marrëveshjes së 5 qershorit dhe pas dakordisë së palëve politike në Këshillin Politik, ndërkohë prokuroritë në rreth do të ngrej grupe të posaçme për të hetuar të gjitha parregullsitë. Gjithashtu palët politike kanë rënë dakord për sinjalizuesi, që do të thotë që të gjitha ato persona të cilët do denoncojnë shitblerjen e votës do të amnestohen nga drejtësia, duke i dhënë kështu një farë status i bashkëpunëtor të drejtësisë. Janë të gjitha këto çështje të cilat sipas Partisë Demokratike dhe Partisë Socialiste i jep vlerë dhe nuk do të tjetërsoj votën e qytetarëve shqiptarë. Ndërkohë që përveç kodit të ri zgjedhor pritet të diskutohet dhe sistemi zgjedhor, listat e hapura dhe ndryshimi i koalicioneve zgjedhore, kjo një kërkesë e opozitës parlamentare. Në qartë mbetet për të parë dhe për të diskutuar edhe në tryezat e tjera. Fiorella, të falenderoj, do të ndjekim ndërkohë së bashku edhe një kronik sa i përket ndryshimeve në kodin zgjedhor të miratuara me konsensus, të paktën në tryezën e Këshillit Politik. 2 ditë pas dakordësimit përfundimtar të ndryshimeve në kodin zgjedhor, ekspertët kanë arritur të japin dorë në fundit ndryshimeve duke hartuar variantin përfundimtar, që do t'i shkojë kuvendit për miratim. Ora News disponon këtë draft, i cili mësoj t'i dërguar komisioneve pas mesnatës së të enjtes. Sipas draftit, zgjedhjet zhvillohen brenda periudhës 15 prill dhe 15 maj, ose në periudhën 15 tetor deri 15 nëntor. Zgjedhjet e përgjithshme për kuvendin apo për njësitë e qeverisjes vendore zhvillohen një herësh në të gjithë territorin e vendit, brenda periudhës që shtrihet nga 15 prilli deri në 15 maj, ose nga 15 tetori deri në 15 nëntor. Bëjnë përjashtim nga ky rregull rastet e parashikuara në pikat 5, 6, 7 dhe 8 të nenit 9 të këtij ligji. Por pika më e debatuar që mori kohë dhe energji deri në momentin e fundit ishte formimi i KQZ-s dhe formula për këtë. Në kod janë integruar propozimet e opozitës jashtë parlamentit, sipas së cilës kuvendi ka rol të rëndësishëm në formimin e KQZ-s. Komisioneri zgjidhet nga Kuvendi i Republikës së Shqipërisë për një mandat 7 vjeçar të përtëritshëm, sipas procedurës së përcaktuar në ligj. Nën komisioneri shtetëror i zgjedhjeve zgjidhet nga Kuvendi për një periudhë 4 vjeçare. Komisioni rregullator përbëhet nga 5 antar, nga të cilët njëri ushtron detyrën e kryetarit për një mandat 5 vjeçar.
KQZ-ja aktuale do të shkrihet ditën që Kodi i ri zgjedhor do të hyjë në fuqi. Një moment i rëndësishëm në kod është ai që nuk e lejon qeverinë të kryejë aktivitet, nëse KQZ-ja vlerëson se ka natyrë elektorale. 4 muaj para datës së zgjedhjeve deri në formimin e qeverisë së re pas së zgjedhjeve ndalohet propozimi, miratimi ose nxjerrja e akteve ligjore dhe nënligjore, të cilat parashikojnë dhënien e benefiteve për kategori të caktuara të popullsisë. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve nxjerr udhëzime të hollësishme për të përcaktuar përdorimin dhe shpërdorimin e burimeve publike. Mbetet për të parë nëse opozita e re brenda parlamentit do të jetë dakord me këto ndryshime, pasi vota e saj është vendimtare në parlament, nisur nga fakti që opozita, që e ka dakordësuar këtë draft, nuk është pjesë e procesit të votimit, duke qenë se është jashtë parlamentit. Prej orëve të para të mëngjesit ka nisur shembja e ndërtesës ku jetoi Nexhmije Hoxha, ideja e diktatorit ndroi jetë në shkurt të këtij viti në moshën 99 vjeçare, pranë objektit ndodhet gazetari ynë Besar Bayraktari. Besar, të përshëndes, ishte një shembje e paralajmëruar? Besa, përshëndetje. Patjetër, Besa ka qenë një shembje e paralajmëruar për sa i përket godinës bashkëshortës së diktatorit Enver Hoxha, e cila ka jetuar për të paktën për 16 vite, është një godinë që preket nga projekti i UNAZ-s. Në fakt ka disa orë që ka nisur puna paraprake për shembje, ndërkohë aktualisht pavarësisht se ka disa kohë po punohet ende për nxjerrjen e materialeve dhe objekteve. Deri më tani në fakt janë tërhequr disa prej orendiveve dhe sendeve personale të gruas së ish diktatorit Hoxha, kanë qenë në fakt sende personale të cilët janë nxjerrë nga familjarët të saj, kanë qenë sende personale të cilët janë nxjerrë të paketuara, ndërkohë tashmë janë një pjesë e materialeve të tjera të cilët po nxirren që kanë funksionuar dhe janë përdorur në këtë godinë. Në fakt për përprishjen e këtij objekti ndodhen forcat e IKMT-s, që i përkasin të vesë së diktatorit? Po, Besa, në fakt stendet personale të vesë diktatorit janë nxjerrë në fakt në disa prej kutive dhe materialeve nga ana e familjarëve të cilët i kanë marrë në makinat e tyre personale, ndërkohë një tjetër kamion që po përdoret për tërheqjen e këtyre materialeve është i kompanisë, siç mund ta shikojmë në fakt dhe në zonë kanë mbritur dhe forcat e IKMT-s për të bërë të mundur pas nxjerrjes së materialeve nisjen e shembjes së kësaj godine. Në fakt, puna ka nisur paraprakisht dhe tek godinat të tjera, siç mund të shikojmë tek këto baraka, forcat fadromët e IKMT-s kanë nisur punën për shembjen e tyre, pasi dhe këto godina dhe godina e gruas së ish diktatorit preken nga ky projekt. Qartë. Faleminderit Besar Bayraktari për të gjitha këto detaje. Ecim më tej me të tjera informacione. 315 studentë Fakultetit Ekonomik, të cilëve ju mbajt diploma për shkak të konfliktit të drejtuesve të lartë universitetit, do të marrin kartonët. Zgjidhjen e ka dhënë Ministria e Arsimit, e cila për situatën në fakt ka fajsuar rektorin Mynir Koni. Po ju dërgojmë thot 137 kartona. Ndërkohë, tek lista bashkëngjitur me emërtimet e studentëve janë 126 studentë. 11 kartona këtu nuk janë në listë. Të mërkurën studentët kërkuan nga rektorati lëshimin e kartonave të diplomave që prej javësh qëndronin të kyçura për shkak të përplasjeve mes rektorit Mynir Koni dhe dekanit të Fakultetit Ekonomik Dhori Kule. Ta student janë të pajisur me numër matrikullimi. Ta student kërkojnë sot të pajisen me diplomat përkatëse, të cilat i kanë fituar me mund. Zgjidhjen për konfliktin mes drejtuesve e ka dhënë Ministria e Arsimit. Përmes një deklarate për mediat bëhet e ditur se Ministria Besa Shahini përmes një shkresë zyrtare i ka kërkuar Universitetit të Tiranës të lëshojë menjëherë diplomat e studentëve. Më tej theksohet se ata kanë shlyer të gjitha detyrimet dhe matrikullimi i tyre nga QSH-ja ka qenë konform ligjeve dhe akteve në fuqi, kështu që nuk ka asnjë arsye për vonesat e shkaktuara. Ministria nënvizon se drejta e studentëve prevalon mbi çdo mosmarrveshje të brendshme të Universitetit të Tiranës që ka shkaktuar këtë vonesë të papranueshme në diplomimin e studentëve. Gjithashtu saktësohet se nga ana e rektoratit të Universitetit të Tiranës janë nënshkruar disa nga diplomat që numrat e matrikullimit të studentëve janë lëshuar me të njëjtin procedurë sikurse ajo e kundërshtuar nga rektorati i Universitetit të Tiranës, i cili është një veprim selektiv dhe në kundërshtim me kuadrin ligjor në fuqi. Megjithatë, disa prej studentëve kanë humbur tashmë mundësinë e studimit jashtë vendit apo përfitimin e bursave. Përplasjet mes rektorit dhe dekanëve janë shënuar edhe në zgjedhjet e drejtuesve të rinë në universitete.
Shojmë që ka ndodhur në Vlorë, bashkisë në këtë qyteti kanë zënë derën me protesta 2 herë në harkun e 2 orëve. Fillimisht përfaqësues të bizneseve në Zvernec protestuan kundër aksionit të paralajmëruar të IKMT-s në Bregdet dhe më pas ishte radha e tregtarëve që u ankuan për mos përfitimin e pagës së luftës. 2 protesta në harkun e 2 orëve u mbajtën para bashkisë Vlorë. Të parët i zunderën përfaqësues të rreth 50 bizneseve në zonën e Zvernecit, cilët thonë se janë paralajmëruar të çmontojnë objekte deri të dielën. Në të kundërt, padromat e IKMT-s do të zbarkojnë aty të dielën dhe do t'i shembin. Pa asnjë lloj konstatimi, pa asnjë lloj vendim prishje. Kërkojmë të paktën të kemi një letër zyrtare. Më vonë ta kemi si për të hapur një gjyq apo diçka, jo kështu pa asnjë lloj në mënyrë verbale. Por pronarët e lokaleve konsiderojnë të padrejtë aksionin dhe paralajmërojnë kundërshtim në rast se nuk shtyhet pas sezonit turistik. Ata thonë se kanë disa vite që ushtrojnë aktivitet në përputhje me rregullat, ndaj kërkuan ndërhyrjen e bashkisë tek qeveria qendrore që këtë verë menaxhon Bregdetin. Mbi 10 vjet që punojnë dhe atë zonë atje e kanë kthyer në një moçal, e kanë kthyer në një ambient shumë të mirë për pushusat. Pas bizneseve të plazhit derën e bashkisë e zun tregtarët e tregut industrial të cilët protestuan për situatën ekonomike. U ankuan për refuzimin e pagës së luftës dhe taksat vendore që thonë se po i çojnë në faliment. Por na kërkon dhe 2 fatura njëherëshi, majin dhe qershorin. Ne, zotëri, maj kemi ikur që të gjithë pa bërë sefte, nuk ishtë këm njeriu të vinde në treg. Në tregun industrial të Vlorës operojnë 498 subjekte që paguajnë taksa pranë bashkisë. 11 emigrantë u kapën nga policia e Përgatiturit që vuri në pranga një 35 vjeçar i cili u kishte premtuar ndihmë për kalim të paligjshëm të kufirit. Çdo ditë sipas burimeve kapen 20 deri në 30 klandestinë që synon të kalojnë përmes Shqipërisë në rrugën drejt vendeve të Bashkimit Evropian. Përfshirja e Shqipërisë në rrugën e klandestinëve drejt vendeve të BE-s ka ndikuar në rritjen e veprimtarisë kriminale të dhënies së ndihmës së kufirit kundrejt pagesës. Një 35 vjeçar u arrestua nga policia e Përgatiturit pasi u kap duke transportuar 11 klandestin. Islam Belaj, banues në Tiranë, vu në pranga në kuadër të operacionit të koduar Destinacioni. Policia kishte informacione se ky shtetas transportonte me mjetin e tij furgon disa shtetas nga vendet e treta, të cilët kishin hyrë ilegalisht në vendin ton. Blut ndërhyn pranë vendit të quajtur Enkelana, por 35 vjeçari ka arritur të shpëtojë dhe është larguar. Policia i është vënë në ndjekje dhe ka arritur ta arrestojë në vendin e quajtur Guri Kuq. Në mjetin furgon që po drejtonte ky shtetas, u konstatuan 11 emigrantë të paligjshëm, të cilëve ai u kishte premtuar t'i ndihmonte për të kaluar drejt vendeve të BE-s. Klandestinët u paguajnë deri në 500 euro për persona taksistëve të paligjshëm për t'i dërguar deri në Shkodër, nga ku ata tentojnë të kalojnë drejt vendeve të BE-s. Çdo ditë në kufirin e gjelbër mes Shqipërisë e Greqisë kapen 20 deri në 30 emigrantë klandestin. Në shkojmë në Itali, në fqinje, aty 40 shqiptar kanë mbetur të bllokuar në aeroportin e Bolonjës. Për këtë situatë na informon gazetarja jonë Roma Alba Kepi. Alba, të përshëndes, përse kanë mbetur të bllokuar shqiptarët në këtë aeroport? Ngjarja ka ndodhur në mbrëmjen e dieshme në aeroportin Marconi të Bolonjës. Është fluturimi i parë që kompania aerore Air Albania ka kryer nga Tirana drejt Bolonjës pas periudhës së izolimit të pandemisë. Pra është fluturimi i parë që kryen drejt shtetit italian dhe janë rreth 40 shqiptarë të cilët kanë mbetur pa u embarkuar në linjën e kthimit të këtij avioni. Ka qenë avioni me numër A319-132, fluturimi ZAB ZB 2005, i cili nuk ka mundur të embarkojë 40 shqiptarët për faktin se kompania aerore ka shitur 40 bileta më shumë se sa është kapaciteti i këtij avioni. Ka pasur dhe një konflikt të fortë mes përfaqësuesve të kompanisë në këtë aeroport dhe 40 shqiptarëve që nuk kanë mundur të udhtojnë, edhe se biletat i kanë pasur të prera. Ka qenë detyrueshme ndërhyrja e forcave të rendit, por situata ka përfunduar se 40 shqiptarëve nuk kanë mundur të, edhe pse biletë të paguar, nuk kanë mundur të bëjnë rikëthimin e tyre drejt Tiranës. Madje ata ankohen në rrjetet sociale se nuk kanë pasur asnjë ndihmë nga autoritetet shqiptare apo nga përfaqësuesit më të lartë të kompanisë aerore. Çfarë do ndodh me ta? Deri më tani nuk ju është dhënë asnjë zgjidhje?
Deri më tani nuk ka asnjë zgjidhje, unë pas se sot kam një tjetër të programuar një tjetër fluturimi të kësaj kompanie nga Bologna drejt Tiranës, ne të shohim si do të evoluojë kjo ngjarje. Por dua më të theksoj pasi ky është një standard i Tiranës që prej disa ditësh kompanitë ajrore në Itali janë përfshirë nga ky konflikt, nga ky moment jo pak i lehtë, pasi një kompani ajrore shesin bileta më shumë se sa është kapaciteti i tyre e bëjnë për vetëm infakt pasi kërkohet një likuiditet financiar për shkak të 3 muajve të pezullimit të aktivitetit të tyre, është dhe një analizë e tregut se si do të orientohet gjatë sezonit verë, e cila është denoncuar nga enti i aviacionit publik italian, ka denoncuar mjaft kompani pikërisht për këtë fakt, shitjen e biletave më shumë se sa është kapaciteti. Dhe një kujdes tjetër, fakti është se mjaft kompani ofrojnë këtë që quajnë qershor, pra nuk ofrojnë pakimin e parave në rast ustimi në rast se ustimi anullohet, por ofrojnë një kupon i cili nuk është legal, pra nuk është i lishëm dhe enti aviacionit publik italian informon se të gjithë pasagjerët nuk duhet të pranojnë një kupon të tillë për shkak të anullimit të ustimit të tyre nga kompanitë ajrore, pasi është i palishëm dhe lekët i shkojnë dorë. Po, faleminderit Alba Kepi, urojmë që të gjendet një zgjidhje për të gjithë qytetarët shqiptarë që kanë mbetur të bllokuar në aeroportin e Bolonjës. Ndërkohë, prej kësaj të hëne, shqiptarët në fakt mund të udhëtojnë lirisht drejt Maqedonisë së Veriut, e cila hoqi masat kundër koronavirusit. Me vendimin e ri, udhëtarët nuk janë më të detyruar të paraqesin test anti-Covid ose të karantinohen për 14 ditë. Lirimi i masave ka ndikuar menjëherë në rritjen e lëvizjeve mes dy vendeve. Më të shumt janë ata që futen drejt Shqipërisë. Lirisht shqiptarët mund të udhëtojnë edhe drejt Kosovës, ndërsa masat kufizuese mban në fuqi Malizi dhe Greqia. Shqiptarët do të mund të fillojnë të udhëtojnë drejt Bashkimit Evropian